Ua, mirë më njës, shikus dostën qërën e djeli që shka dollë për mas. Së më kesh? Ose brita që më vën ka që më dhe mirë. Qashtu, a? Mirë më njës, shikus të doshër, mirë më njës kretë juve që jeni zhjo dhe tash bëjnë në para ekranit të të vënishit, të ngu kekën, mirë më njës e shikus të doshër, mirë më njës kekë. Mirë më njës, po, mirë kom përshu, po më do këtë ja ka njës me hi, që kjo pjesa e shtatorit sezoni 3 në Shina, se diqysh njerë keme nëzet, emisionin në ramje, të një deso këfjellëm, me janis më që prap Heret më njës, po këtë o mbri ritmi djemë, kona shtu Ignacio në emision që shka shku. Ma në vënd, po jo s'ko ka konë më në vënd, me neja në ditën, a jo, ka jova e dytë. Jova e dytë, kërkas këkna, a pëse sa ma kërkas jam me men, ma mishka në emisioni. Sot që shirë? Kërka. E që shtë përna do? Qashtë. Jo, tja kina pas arsye dhe mës me flajt në kone, se ta shtë mënumi me këtë gjumin, me flajt para orës 10, tja kina pas arsye me lajt pak ma gjatë. Dje po ta shef me ra me njerë se e mund karton të kësh muri që po meta, e këtyra dhe po të prap. Qysh? Se e mund karton të kësh muri që deshta me ra me flajt, po prap meta dhe po. Me këtyra lojën. Ndreq ju në mikrofonin, se me këto flokët e mija, Qakan do më flekë tua. flokët e mija Që shumë të të ne qaka trasha. më qika për ndresh mikrofonin. Në ndreqa se kësha hek me flokë. Kesh të thonë, po, arsye ke ajo, edhe që aty ka ro keritajt motivi dhe besimi që Edhe pse ka mundim pas me shanca kohë edhe kur fitore. ken pa një lojtar. tash unë si një eksperte. Për ata që se kam pa ndeshjen, se ka dikush që s'tin për çka po folim, Kosova ka lyt me Rumanin, në Rumanin, Bukuresht, edhe keni probleme edhe politik, se nuk guxojnë pankarta politike me dal në ndeshje, keni pankart në gjuhën serbe, Kosova është Serbi, u ndërprej ndeshja, ma shumë se 30 minuta, pastaj u kthyn u zbraza ajo pjesë e tribunës me ultras. Kjo është ajo pankarta që... Po, u zbraza ajo pjesë e tribunës me ultras, edhe u kërcnun tifoza që nëse edhe brohërisin këtë slogan, atër do të ndërpritet ndeshja dhe do të fitoj Kosova 3-0. Normalisht do njerëz dhe shpresun me fitu Kosova 3-0 në tavolin, që pa ndodhë dhe Shqipnis kundër Serbis, do përdo që jo ka një prej arsyeve kryesore, pëse Shqipnia ka qenë atë vetë në atë ko, jo që atë vetë, po në atë ko në kampionat evropian. Ke arsye mjaftueshme sa për me ndërprej lojën edhe për Ke me... aske? Ke arsye shumë e mjaftueshme në Për me fakt. fitu Kosova? Po, se është fiks të prek në një temë shumë të ndishme, në një temë që është hala një lloj konflikti, Se di, nuk e di... Nashta dhe dëshira jo shumë e madhe për me Nuk e marrë di, ato pike dhe për me ndryshu pak... Se di bashkë sakt, të më thënë që është njeni aty, po qa ketë të një interesant, këtë që Kosova një me lyti mirë, po që kam do këtë mu mas interesant i futbol, është qysh Kosova lyti kundër Zvicrës 2-2, krejt thanë, o, sa mirë, që trajneri ri, në ndroj këtë lojën, pa, veç për pak, sfitu ma diçka kështu, edhe këtë janë nisën me lavdu trajneri ri, mendim sa Kosovar, janë nisën me marrë lojtarë të Superligës, këtu, këndë një komtare prap ma të fort, do më thonë se Rumania është, sa e 40 e diçka, Gati në një rangim, 100 do më vende thonë, ma... jo 100, po dikun ja 50-60 vende ma naltë se Kosova, Kosova është e 109, ashtë Oh, diçka. okej. Edhe, tash më konë edhe me një komtare të barabart, të lujt në stadium tëne, pa një lojtar, të më thonë me hup, prap është e pritshme, të më thonë me hup, plus Rumania ke favorite, Kosova një me lujti mirë kundër Zvicrës, edhe lujti mirë edhe kundër Rumanis, Edhe kundër mendoj. Rumanis. Edhe ju ndodhë lojtarëve, edhe Muriqit, për shembull, ai ke Muriqi ke heroj i ndeshjes kundër Zvicrës. Tash, normal tash mirë që nuk peshojnë qatë shumë, më thonë, po i ndodhë, i pa të ndodhë dhe Drogbës në finalet, plët lojtarëve i njojmë. Zidanit i pa të ndodhë në finalet kupës të botës, në lojnë ma të rëndësishme të Francës, 2006 me godit me kokë Materacin. Muriqit i ndodhë gjatë në lojës, do më thonë ke... E pa qëllimshme në atë aspekte. Pa qëllimshme, po kartoni kush ke arsye të po tifozat që janë, të një shisha dhe analistat dje pak, të një nalën normal me njëherë, po
Aten, jo e ka bo këto keq, e jo këto, e tani ka shtim mbrojtës, e qysh mos me shtim mbrojtës kërë jemi edhe të lojtarë, kundër 11, kejtë lujnë që ashtu, jo se krahu ashtu, jo se kse, jo bum, bam, bum, bim, ndoshta do të me hek krejt trajnerin edhe me qitni me votu në internet, edhe sa ma shumë vota që i bohën për një strategji, në qatë strategji me shku këmëtarja. Në menagju dikun janë 100.000 veta. Po, që ashtu janë tifozat, kur fiton krejt o mirë perfekt, kur të hupin të një thëjnë, katastrof, federata katastrof, këtë trajner s'ka dit, s'ka bo kështu, po, normalisht, se cili është ekspert, po, sa një kryesor ke që u dëshprum që hupën gjasat për mu kualifiku. Humbën gjasat. Gjasat teorike ka ala, po ta shën tepër Jenë ma të pabesushme në atë aspektin që janë shumë largë realizimit për me mbri, po si dihet, edhe mbi gjitha kur e dim që tashmë edhe në ndeshjet e radhës nuk e kemi Muriqin, që konsiderohet si... Vesh një ndeshje, dhe më thënë kundër Andorës, se kur merën dy kartonat verdh, edhe një i kush, një ndeshje mungan, po e kemi nënvlerësu edhe Andorën si komptare, prej cilës nuk kemi pas fitore, kështu që nëse atëre kemi pas Muriqin, nuk i dihet, ndoshta tash ju kthehet ai motivi ma tepër, se janë në prag të eliminimit se cilët shpresës ma të vogël për me konë pjese tash kemi mundësi mi bot 12 pikë, jemi 8 pikë largë vendit të dytë. Vendit dytë na vymë për me mujtë mu kualifiku, po shumë vështirë është, shumë, jo shumë vështirë, gati e pa mundur, ka dhe ndoshta dhe matematikisht vesh mu da këtë bara, zëse mi fitu këtë lojtë Andora, mi hup këtë Rumania. Vesh që ashtu mundet me ndodhë që është gati e pa mundën. Kështu që, po, ka dhe grupe tjera, për shamu një grup që jo bo shumë interesant, është grupi Italis, se Italia e mujti Ukrajinën, që ta gjej grupin, edhe i kanë 3 ekipe i kanë nga 7 pikë. Më thonë, vendi 2, 3 edhe i 4. Italia, Ukrajina edhe Macedonia e Veriut i kanë nga 7 pikë, kështu që këtu ka po duket që ka më bo shumë nxehtë për kualifikim, edhe pse Italia e ka një ndeshje më tak. Tash nëse Kosova veç se i ka humbë shpresat, na vazhdoj me Zvicrën. Se vazhdoj me Shqipnin. Në grupin ton vazhdojmë me Zvicrën. Në grupin ton, po Zvicra po. Vazhdojmë, tash më presim ndeshjen këthy se Zvicrë-Romani. Shto e kena natë, kur s'kualifikohet Kosova, vazhdojmë me Zvicrën, vazhdojmë me Shqipnin, edhe pse Shqipnin e kemi shumë afër, se është të më thonë kombi njajt. Vazhdojmë me Shqipnin edhe me kush do që lunë kundër Serbisë. Edhe kush do që lunë kundër Rusisë. Edhe Romanisë. Krejt, edhe Romanisë. Po është e pritshme në atë aspektin që unë dje për vetës si një eksperte këtu jam të japë një opinion. Si eksperte e futbolit. Si eksperte e futbolit. Për një me u konë ndjejshë emocione edhe dikush që nështë nuk e përcjell hiq futbolin, veç ideja që provokojnë qasi forme dhe gjithë jenë mundu me ik gjanave tila dhe gjithë kure paramendojnë u konë stadionin me mbi 50.000 që ashtu që të ke komentatori, me mbi 50.000 tifoz edhe se disë besej që ka pas tifoz shqiptar atje, ose ka pas dhe një numër ma të vogël, e që së mund është ndështë asë mini brëhëritjet, është një super presion, anën tjetër mandej edhe Romania është kombëtare e fort, janë krejt bashkëtu, po për këndër që ke kombëtare e fort, deri në minutin e 80 të diçka nuk patën mundësi për me realizu gol edhe pse prej gjysmës ma shumë se gjysmën e lojës janë konë vesh me 10 lojtarë dhe kjo është arritje. Me pas konë e kundërta, unë besoj që këto piki kish marrë Kosova. Kosova pat shansa dhe kur kenë me 11 lojtarë, lujtë shumë mirë, Muriqi e pat një shansë vetë, dhe më thonë që për një gabimit për tjerit, po vesh të nështë të kishë gjithë njërën ma mirë që shmija pasu bashkë lojtarit, ose prej vise e ke lojtari Rumanis, pat edhe shansa tjera, dhe më thonë koqa mirë kemi lujtë, sa kemi qenë 11 kundër 11, deri të bryli i Muriqit. Po, qa me bo, qështu ndodhë në futbol. Në ndodhje dhe kjo, po, në tjetër, Shqipëria me U21 ka fitu kundër Romanis 3-0. Në 3-2, jo 3-0, 3-2 nëse zgaboj, se ke rezultati 0-2 për Rumani njëherë. Me 3 të më thonë. E këthej rezultatin Shqipëria 3-2. Që në angushlën edhe kjo në një loj forme. Tash më kuptohet, kur fitojnë trojet shqiptare, Kosovë, Shqipëri, është
e njëjta. Është i njëjti emocion. Të paktën Kosova nuk po ka shansa me kualifiku. E dim që Shqipëria është në pozitë tepër të mirë edhe Shqipëria kemi pothuajse të garantume. Shqipëria me një ndeshje ma pak, me një ndeshje ma shumë në vërtet, se Çekia me fitu ndeshjen e vetë që i ka mbet, dele para, Shqipëria dele dyta, për prapë se prapë është 2 pikë para vendit tretë, që ajo është me rëndësi, edhe i vynë edhe një sa ndeshje me fitu, këtu i lujnë 8 ndeshje edhe 3 ndeshje i ka Shqipëria, me 2 ndeshje ka të sigurt kualifikimin, po ta këshyrim me 2 fitore, po du me thonë. Të shohim se edhe të shohim pra që ka ndodhë në tarmen. Shqipnia e ka kundër Çekis me 12 tetor, edhe ka kundër Moldavis me 17 nëntor, edhe me 20 nëntor kundër ishujve Faroe. Ishujt Faroe, besoj që i faron, kurse Moldavir ose Çekin mundet me fitu. Çekia momentalisht edhe në gjuhën angleze e ka ndru emrin, e ka pas Republika Çeke, tash edhe anglisht e ka Çekia. Okej, jo Republika Çeke. Jo Czech Republic. Edhe pse këtu në FIFA dhe në po aty përshkruan në për aplikacionet e rezultateve ka mbet njëjtë. Sot jemi me 13 shtator. Shumë shpejt, po ecë koha. Shumë shpejt po ecë koha. Unë mirova alo që është java e dytë shtatorit që jena mirova që jena në ditën e dytë transmetimit, para më do këtë... Ta shkaj të thonë, një javën e dytë jemi, po keme ndu që jemi në ditën e dytë tretën transmetimit. Okej, jo. Kush jena na? Shukajme shkë emision. Heret. Jenë Heret për momentin. Pse natën për matë? Mramje? Për ty është natë për momentin, a? Për ty është natë për momentin, a? Kush jeti? Kush jeti? A mine kush jeti? Qa më lipi këto? Qa bën ti këto? A më tregu qa bën ti këto? S'po të marë, qysh? Qa gjuhe e të A më të tregu qka bën ti këto? Qa gjuhe e të folë? Shqipën. Shqipën, okej. Që për çka vjen ke Cancun? Nuk jam të nimi. Sa i përket një temperaturave që... Po besat kesh më bo mbi 30, tash ka me më thonë njerëza që pshet që i bot në herë mbi 30, i ke thonë s'ka më bo asë një herë, s'di s'ka, una meteorolog për dogna. 30 i kemi pas edhe dje. Do vazhdojmë t'i kemi edhe në për komunat e tjera, jo veç në Gjakove Prizren. Po kjo është mirë. Po do këtë Beliza edhe Qironi ma mirë. është mirë me dalë ndryshe pre opinionit tënë, qka i ke thonë ti, kur është për të mirë. Për shembull, kjo temperatura jenë të vëlletshme. Opinioni jam për shembull është që ti je moderatore shumë e mirë. Do më thonë është mirë me dalë ndryshe për opinionit ta. S'vetja për thu tash është pëthejna para kamerave që nej se falimderit, a? Sa i shikusit ja ka thonë që nësë... Jo, veshërajta sa për ilustrim. Po të besoj, tash po të besoj. Shkojmë të motim. Pej Gjakov, Prizren, Feriza, i Gjilan, djelin e kuq. Djeli kuq. Që po i vjen, temperaturat janë bi 30 gradë Celsius. Ki vjen që s'ka nëmri për Prishtinë më tërvis, hala me botë kuq. Jo. A pëshe s'ka ka 30 gradë në Prishtinë, 29 gradë. Minimalet shkojmë prej 13 deri në 22 gradë Celsius në pej. Peja shumë e ngratë. Më thënë ma shumë, gjatë mramjes ma shumë lakështi peja për duket që ka. Ndërkaq, maksimalit prej 28 në Mitrovic, 29 në Prishtinë e deri në 32 gradë Celsius në Prizren. Në komunat e tjera, për afërsisht 1 ose 2 gradë dallim, po mbi gjitha temperaturat mbi 30 gradë do t'jenë të pranishme. S'ka shi, s'ka vranësira, s'ka më të freskët në këto ditë. Të shijojmë edhe pak so kemi mundësi me i shiju. Edhe pse prej nesër, relativisht temperaturat pas kanë me ra. Pas kemi pranit vranësirave, temperaturat ulta deri në 25 gradë,
që do më thonë mire ke pas kek deri dikon që s'kemi me pas gjatë temperatura mbi 30 gradë Celsius. Minimalet prej 11 deri në 16, ndërka që maksimalet prej 22 deri në 25 gradë Celsius, tu mos e përfshit ditën e sotme. Po më mbi prap gjitha? javën ardhshme. Kështu që e pam të temperaturat që po binë poshtë. Po prap të shkekat të nëntë ka fundi javës. Po të pakte nuk kemi reshje, nuk kemi vranësira, po duket kështu më t'i kthjellët edhe pse ndoshta temperaturat s'kan me qenë aq sa me dal me të shkurta, po që të shijojmë shtatorin deri në fund. Dikush mundet akoma me shku në pushim në shtator, kështu që s'është një mot me të shkurta. Me 22 gradë. keq. Mundesh me dal me të shkurta? Dikush mundet që. Okej, dikush Në 22 gradë. Po. Mundet me dalë me të shkurta. 13 shtatori ishtë dita ndërkombëtare e çokoladës. Okej, ditën ndërkombëtare e çokoladës, duhet me festuar çokoladë Po se ti ja huq në idet. Po se pas në arsye, Pas në edhe arsye. krejt që në ndjek. Me fjalë tjera e pranej që tjera herë nuk ka arsye. Po, s'kam arsye. Me humbur s'ka. Edhe po besoj që secili njeri ta ashtu se konsideroj si varësi se më duket fjalë pak ma e rënd, për term pak ma i komplikum për me përdorur në këtë situatë, po që më s'pënoj që asnjë njeri që bot i varën prej çka do e bën për një arsye. Thjesht s'mundesh me hek Po, ka arsye. dorë, se s'mundesh me bind vetëm mjaftueshëm, madje që sa e kom nisën këtë punën me milion çokolladat. Milion çokoladë, po ti s'ki nevojë milion çokolladat. Çokolladat mundesh me hungër, po e lën sheqerin. Se çokolladat ka çokolada 90%, Po, ama kakao, çokolladat e ka çokolada shishme. pa sheqer. Po çokolladat e shishme janë me Do të sheqer. thonë problemin e pas këtë sheqeri, jo të çokolada. Te çokolladat me sheqer. Sheqeri. Po që po, pse të pas kemi arsye me festu, ndallim pe ditëve të tjera, është mirë, sheqeri është një prej arsyeve që tashmë edhe me studime, s'është e mirë me thonë kjo, po është një prej arsyeve pse mundet me u zhvillu qelizat kancerogjene, se qelizat kancerogjene ushqehen me sheqer, edhe që ja ndihmon tepër shumë, sidomos nëse në trungun familjar ose gjenetikisht keni edhe persona ma herët që kam pas kancer, ose mundeni jeni të prirur për me pas edhe jo, në qëtë formë tjetës, në qëtë lifestyle, të mos u kujdes për ushimin, të hongër gjanat pashëndetshme, ka gjasa, ka gjashëm për me u zhvillu edhe të jo, kështu që du të me pas kujdes. Shumë kujdes, në fakt. Po thjesht nuk i marim qatë seriozisht qëto situata dhe qëto informacione deri në një moment që nështë ta e vrim që për një me është bobëll. S'mu ka bobëll halo kek. Po halo me fjalë tjera. Jo. A më shkoj pak të përtalim. E veta ChatGPT-n për Sheqerën, ha? jo për kakao. Do të thonë se çokolada Merek bëhet nëse prej me i pasa marrë kakaos. për vete. Hajde. Po. Dje kem lyjtë që të loj gjatë lojmeve, hajde ta këshirim, hajde. Ti duhesh me pru dhe jafë. Po jo, duhesh me afru dhe i dikot. Po s'po mbrin dora. Që jenë fushkosove të një thuj. Ota. Po afroje pak. Po s'po mëj me kam. Yes. Jeee. Po, ato e kam të regum do këtë atë që mëj me... Nëse dëni mja bo dikuj me pare, e merrni një 500 euro, diçka i thuni, nëse mund është me kap, ja që të dorën qështë, nëse mund është me kap, atëher t'i jepi që të pare, e ata presin që kimi ngrejt të naltet, t'i vesh në shënë, edhe kur s'mund me kap. Gazetarët una e kanë kap, Po e kanë kap mas sa, 150 herë që e kanë buar, një herë du t'u bo. Jumre, nuk e dia Erdonita, Erlinda e ka të mbo brenda stafit. Se kam bo mirë, jo shumë mirë e kam bo për që e shkat. Ato e kam bo me 20 euro, po. Që apëna thot qëtë GPT-ja, inteligenca artificiale për kakao. Kakao, do më thonë, ka shumë antioksidant, polifenol, flavonoid, potent, antioksidanta potent, që mundën me mbrojt kundër stresit edhe inflamacionit. Pastaj ndihmon dobitjen edhe
në shëndetin e zemrës, në përmirësimin e qarkullimit, po jo me sheqer. Mos hini tash çokolada me ëngra aty me sheqer, kakao. Do të thonë çokolada që janë 70% me kakao ose 80 ose 90% ato që janë këtë idhta. Edhe trunit pëndimaj ka, edhe menaxhimit të diabetit, pa sheqer. Edhe për disponim edhe depresion, për disponim erëzësin iman me sheqer, edhe për shëndet të lëkurës, edhe për kontrol të peshës. Ka dëshmi thot që ekstraktet e kakaos mundën potencialisht me ndihmu parandalimin e obesitetit. Kjo tash mundën, do të thonë prap këtu një pikpyetje, potencialisht, prap edhe një pikpyetje, me parandalu obesitetin. Që ke amon? Po, si, këso ato bombonjerat. Bombonjerat me goblina. Vallaj, për ftyre më shkojnë çokolata ta. Jo që na i sen. Që e zezën është ta në ftyrë edhe në shpirt. Shpirt, ma shumë. Edhe? Edhe, në fondo ka thot diçka shumë interesant. Hajtë ti thojmë përktheje në Shqip që to, që mune me këshyrë bashk, që është përkthejnë në Shkëp. Slate this in Albanian. Okay. Translate the above text. Pithëm, in Albanian. Kjo është ajo chat GPT-a chat 4-shi, do më thonë ma i reo. Të kyri ma përna e përkëthen Shqip, si mos me pasë në nevoj të nkorë me përkëthy aty. Slipen Shqip të për i fillimit. Po dhe, po... Po jo bre... Pa më sorry, diçka po më thot. Copy. Okej. Mirë, o ka thot që in text into Albanian. Që edhe njerë për thëmë. Se s'po ma përkëthen. Pja qes copy-paste. Se dike cilin tekst, që aty o puna, se merke vesh. Qarë se të në chat GPT? Po, dhe se merke vesh, se inteligenca artificiale shumë shpesh ja huqë, edhe kjo programi dhe më dhënë, ka po ka mungesa ka njerë. Kër për thëmë për shamull qëtë ma një qajs, për ma qëtë. As kofe. Jam të e fritë për këthimin, ke ka s'dulli alo? Po, dhe po, alo, s'dull. Ka plot të website-a, s'dja e kini po, lexojsha një ditë një desa të përkëthem kë. A e që u gjumit. Lexojsha një ditë për plot webfaqe, kur të lyp për shamull fluturimit e aeroplanit, që i bojnë krahasimit e biletave, ose plot webfaqe kur të shtyp një pull që lyp diçka, që bohen kishe të menu, të procesu, edhe del një rezultat, të një del edhe një rezultat tjetër, të një del edhe një bilet ma e lirë, që të përbëjshin me qëllim. Do më thonë, vetë, se aj menjerë për gjejke rezultatet, po përbëjshin me qëllim që me mendu ti që jo ka munohet ma shumë. Do më thonë që procesi është se me thonë dikuj shkru ma një... E vlerëson ma te për ta një qatë... Po, njajtë edhe me klient, për shamu, kur ju thot një klient me bo diçka, ose një shefi thot me bo një pun, bo ma bugjetin e filan sanit për vitin ashem, dhe të mi abo qërë në, a i të një thot, sen s'punove, edhe nësë është sa një fështirë. Edhe kur muno është ma shumë me bo, që ta për shamu në shefa gjithja o vënoj punë. Që ta vënojnë, e oj në 70% arsye vënojnë. Me gjithat, thot, vlen të theksohet se shumë produkte të kakaoit, a përshet që për këthe nga bim, kakaos, në dispozicion komercial, si shkopin të qokoladës, shpesh janë të larta në sheqer. Janë të? Larta. Gabim, se ka përkthy mirë. Kanë sheqer, do më thonë, sasit lartë sheqerit, dhe shtesat të tjera të pashëndetshme. Do më thonë, shumë duhet me pas kujdes qëfar lloj çokolada shani dhe qëfar kakao, do më thonë, shtinin trup për me pas që ato benefite, që ato dobite kakaos. Ndikimet negative të këtyre përbërësve, shtesë mund të anullojnë për parësit shëndetësore të kakaos. Po që ato e thash dhe qa, prap. Për përfitimin maksimal të shëndetit është më e mirë të konsumohet kakao në formën më të pastër. Kakao natyrale, ose në çokoladë të errët,
me një përqindje të lartë të kakaos idealisht mbi 70%. Po am gove që a folja ma herëta? Mbi 70%. Po ti e pe çka është shkru pse pe? Jo, unë e folja ma herët pa e pa. Se tash mbi 70%, janë ato 70%, 78%, 90%, edhe pse ato 99% janë shumë të gjithmonë po e theme që me u kujdes për trupin edhe me u kujdes për ushqimin edhe me u kujdes për mënyrën se çysh e bën ti jetën edhe çysh e keni rutinë, nuk është shumë e vështirë. Amo anën tjetër është e shtrenjtë. Nuk është e vështirë, po është e shtrenjtë. Me hongër shëndetshëm, okej, me dal me ecë një ditë, me bo rutinë të pakte në mëngjes ose në mbrëmje me dal me vrapu. Jënë gjana free, pa pare, mundesh mi ja kushtu vetës. Nëse të pakte nuk i kosë, nuk i vullnet për me shku në... Se mundesh me dalë natën edhe me ik peqenë në Prishtinë. Të institutës. Vrapan edhe hup shumë kalori. Se kisha preferu atë lloj forme, nuk e kisha preferu, se që ajo veç mirë shëndetit. Që edhe qaj stresi, që adrenalinat një mënë shumë për shëndet, kështë. Po du me jetu pa qatë adrenalin edhe pa qatë stres. Ka gjana fri që mundemi me pa pare, pa pagesë që mujna mja kushtu vetës edhe që mujnë me përmirësu këgja shumë shëndetin edhe stilin e jetesës. Po anën tjetër, kur nali me të ushime, edhe kur po përmendi këtu kakao e bio ose natyralja, nuk është në çmimin e njëjtë sa mundim me gjetë kakaot e tjera që kanë përqindje më të madhe të sheqerit e ekstrakteve të tjera. Kështu që jo veç kakao, po, nuk është kakao, nuk konsiderohet kakao. Po jo veç kakao, këtu edhe perimet, edhe pemt, edhe gjithçka tjetër janë shumë më shtrenjtë. Prapë arsyetohet se më mirë është një investim në gjana të shëndetshme se sa një investim tjetër më afatgjatë që ka shku në barna dhe në mjekim të shëndetit e leje. A e diskutu ma ditë që nëse një pjatë e ushqimit të shëndetshëm, do më thënë një copë që ka që mishit, që është lopa, do më thënë që ka hongër bari, e jo këllëma që kitë ato s'ka marrë antibiotika dhe shtesa tjera, do më thënë një copë që ka që mishit, është sa, ku me ditë sa kila mesh e një lope që është ushqyme, ju ka jep antibiotika, shtesa tjera ushqimore, edhe ushqyme me koncentrate, mas një janarit, përveç se të bot liberalizimi vizave, se na po shpresojmë gjithmonë për liberalizim të vizave, edhe kur gjendja ekonomike ka me ndryshu, se po besojmë që nëse të paktën dikush një pjesëtar i familjes me dal në diaspor, edhe me punu ndryshën gjendja ekonomike shumë edhe në Kosovë, edhe mas qasajna, nëse thjesht nuk gjenë kohë, ose nuk gjenë vullnet për me kujdes për vete dhe për ushimin, që atër nuk arsyetot. Tash, me rrugën mesatare që e kemi në Kosovë, me kushtet që e kemi në Kosovë, me jetën tepër dinamike, unë nuk është që edhe i lot tepër, nuk është që edhe që i lot tepër në faj njerëzit. Në faj veç në aspektin që jetë kejt do me një bëm vetës, kërkuj tjetër. Ma shumë se vetës. Normalisht nuk është letë, nëse keni kujdes, nëse ka njeri kujdes që ka blenë dhe me blenë ma shumë në treg, në tregjet ndryshme, njerë njavë, ushqimet përpulume mos me ble, edhe me përgadit të shpia, mundë të shmimi mu këgja mu kontrolu edhe mu mbajt në kontrol, se nuk kemi për shamë në SBA është shumë shtrejt me ongër ushqime organike, po në Kosovë është ende lirë, kështu që ka më bo edhe ma shtrejt sa i përket ati aspekti të një kemi më pas lirë me ongër vesh ushqime të përpunume. A shkojmë pak të portali? Hajde shkojmë pak të portali. Para se me vazhdu me pjesën tjetër të emisioni me Sore Mysaferi dhe mandej e kemi edhe këshillat juridike bashkë me Antonin për jetë të parë për këtë sezon të re. Kosova në poshtet... A shkojmë të lajmet në total, regjia? Okej. Parashikimi motit për sot, veç se të regum se qëfar temperatura kemi me pas. KRU, Prishtina sot me aksion në obileq për shkyqjen e borxhlinjeve. Okej, paguni faturat e ujit. Se s'ka ma kaj se me vetë pa uj. Daloshi, thot, do të kujdestarojmë për të mos e lejuar ndërtimin e hidrocentralit. Për çfarë hidrocentrali bëhet fjalë, a mundemi me hyjtë lajme? Bashkë po më interesan e kemi edhe
Përfaqësuesi protestuesve në fshatin Soponic të Kaçanikut, Ibrahim Dalloshi ka thënë se banorët e këtij vendi do të bëjnë kujdestari për të mos e lejuar fillimin e punimeve për ndërtimin e hidrocentralit në këtë fshat. Dalloshi, i cili mori pjesë në protestën e banorëve, të shohim. Tha se arsyeja e kundërshtimit të hidrocentralit në këtë fshat është ndotja e ujit, si dhe dokumentacionet jo në rregull me të cilat po tentohet të ndërtohet ky hidrocentral. Jam kundër. Në fshatin Soponic të Kaçanikut, që kanë kundër ndërtimit të hidrocentralit, po është hidrocentralet veç, domethënë shkaktojnë dëme të mëdha edhe për natyrën, edhe për, domethënë shkaktojnë dëme të mëdha për ambientin, kështu që sigurisht kanë arsye. Lumi është shumë i pastur në atë pjesë dhe nuk dëshirojmë të merr dikush dhe ta fut në gëp dhe të mos jetë asnjë pikë ujë për banorët, duke zbuluar se kompania nuk i ka dokumentacionet në rregull. Kemi tentuar që mos ta fut atë ujë në gëp tash e 3 vjet. Për javën e kaluar e pam që erdhi një ekskavator për të punuar. Pritëm nga Ministria e Mjedisit që të ndalin, nuk erdhen e bëm një protest të qetë. Sot e pam prap një ekskavator duke punuar. Në ato momente erdhi një veturë e policisë, ai filloi punimet dhe ne e ndërprejmë. Në ato momente filloi një përleshje e vogël, e cila nuk donim të ndodh, por me që polici i dha urdhën për punë, ne u përleshëm me policinë. Ne do të jemi çdo ditë, do të kujdestarojmë derisa të largohet ekskavatori, deklaroi Dalloshi. Ibrahim Dalloshi, përfaqësuesi protestuesve në Soponic. Lirohet ish komandant e Remi. Tja kemi pas lajme që është arrestu. Edhe mandej ka liru. Gruda thot që gjykata speciale ka devijuar nga mandati fillestar, Remi jep detaje për ndalimin nga specialja. Emisari Piçi kërkon kurtit zbatim të marrëveshjes së Brukselit dhe aneksit të Ohrit. Takimi 14 shtatorit, Xhani thot se nuk ka hapa konkret rreth marrëveshjes finale, Demhasa në anën tjetër në këndin e debatit thot që dialogu nuk është për BE-n, por për Kosovën dhe Serbinë. Arrestohet me urdhër të gjykatës speciale ish komandant Remi. Arifi nëse s'ka diçka konkrete më 14 shtator s'do të ketë marrëveshje deri më 2025. Mareci në hall me shtylla elektrike, banorët kërkojnë intervenim për ta evituar rrezikun. Protesta banorëve të Soponicës kundër hidrocentralit, kërkohet vëmendje për shqiptarët e Luginës. Kurti para takimit me Vučićin thotë që shpresoj që të kthehemi në binaret e zbatimit të marrëveshjes. Po ashtu ka bërë edhe një vizitë në shoqatën humanitare dhe bamirëse nëna Terez. Ka takuar edhe ambasadorin Mingjozi. 200.000 euro investim në pallatin e Rinis. Nuk e di kur është koha kur ka qenë viti fundi që është bërë investim në pallatin e Rinis. Hajtë hymë edhe në qatë lajmë, edhe për përfundojmë lajmë nga portali. Pallati i Rinis dhe i sporteve në Prishtinë po bëhet gati për edicionin e ri të sporteve të ndryshme dhe renovimi i tij është afër përfundimit. Rreth 200.000 euro është shuma që ka investuar qeveria e Republikës së Kosovës në këtë palestër, ku do të rinovohet dyshemeja. Ta lexojmë pak si reklam. Pak ma interesant, karriget dhe koshat me standardet të FIBA-s. Drejt përfundimit renovimi i palestrës sportive në Pallatin e Rinis, investim 200.000 euro i qeverisë së Kosovës. Me dyshime profesionale, kosha dhe karrige me standardet të FIBA-s, po sigurojmë qëndrueshmëri infrastrukturore për komunitetin sportiv për garat e lojrave mesdhetare 2030. Për lojrat mesdhetare 2013, sigurisht duhet me investu edhe në sallën e madhe. Nuk ka mjaft veç në këto sallat ekzistuese që përdoren, aty kanë mu investu me miliona, po shumë mirë në vërtet që Prishtina do të jetë një koqire e lojrave mesdhetare, edhe pse ka njerë do këtë 2030 që shumë largë. A do këtë 2030 që shumë largë? Jo, a do këtë është shumë largë. Shumë edhe ty do këtë shumë largë, se qysh me 22 vjetë s'do këtë shumë largë, se i bjen kur t'i bën 29. A do këtë shumë 29? Po, menoj që ka shku një pjesë shumë e madhe jetës. Qa me thonë na që i këra 45? Faktën që ta shumë do këtë posë me paramendu vetën. Po dhe prap jenë shumë largë.
është shumë larg. Se në para më ndonë vetën, këshërën pas qyre. Është shumë larg. Ka kohë, nëse dojmë me kështu në pozitive, ka kohë për me u investu, ka kohë për me u ndërtu, ka kohë 6 vjetëve që më pytje, për 6 vjetë. Në 2030-ën. Po, të 6 vjetë, në safër është 2030, 6 vjetë e gjysë, mësë janë bashkë 6 vjetë. Halo jemi, po në cilën kohë saksisht ka me u bo, a i të thonë 2030-ën. Po, na falim tash për 2030-ën. Po, Po, dhe? Jemi në 2023-ën. Në janari 2030-ës është edhe 6 vjetë. 6 vjetë e... Gjysë. Gjysë. Që pja si ata thmit kërë ja përnë? 7 orë, 8 orë, 9 orë, 10 orë. Ata thmit kërë vetë, sa vjetë i ki, e thët dikështë thët 53 mujë. Po, 6 vjetë e 4 mujë kek. As 4 mujë të plotë. Sa vjetë i ki 5, edhe 6 mujë, bëjnë 6. Ose që thët keka, kur je i ri, kur të pysin sa vjetë i ki, i thu 23 bëj, jo 22 i kam. Po. E kur je pak ma i vjetër... Po, dhe i vjetë i kom pas 44, të thonë. Të mos e pranu faktin e moshës. Edhe pse s'di, shumica kam probleme të regu kështu moshën, e kam probleme i të regu vjetët. Zakonisht kënë do të gjinia femrore që thojnë edhe mos me pyt, kur mos e pyt një femën sa vjetë i ki edhe sa kila i ki, që më do këtë pak absurde. Që tash s'kemi kohë, se ju këshim vetë me në thinë në telefon, me thonë bashkë mi u pyt ashtu, qa menoni për qëtë regullin që femnat nuk bën mi pytë sa vjet i kanë. Se femna e ka, po okej, du me kuptoj pse, se edhe si historikisht edhe si natyrë, femna e ka... Qka? Qka thënë regjia? Jo, shumë mirë që stash jo regjia sen, stanë se hecim të i një vesh, se so kam punon kjo e veshit, po më tha diçka truni që s'bën me thonë. Okej. A din qka, po shkoj me një historie? Jo, thash, femnat e kanë, du më thonë, femnat nuk, do më thonë, pleshmërin e kanë, do më thonë, të kufizume, se mas një kohë, do më thonë, të një mos sën bojnë fmi. Edhe tash për qatë arsye, po që kjo ka mbet historikisht për kësaj ka mbet, ashtë i bën ftyra sa dush. Ka mbet historikisht për kësaj, do më thonë që kur plakët mas një kohë, të më thonë i bjen që haraje, se kur pja shëftyrën së pëdi që ka bënë qashtu, për qashtu ma mërmenja, do më thonë puna është që për shkak të pleshmëris, do më thonë që mas një kohë të caktume, nuk mundet me lindë mo, do më thonë femna, dhe për që ata i bjen që është ma e rëndësishme mosha në jetën e saj, se sa të burat. Edhe për që ata arsye nuk pytët femna për vjetë. Nëse që kjo është arsyeja pse femnat e kam problem për me pytë për moshën edhe me tregu vjetë, kë ka arsyeja ma palidhje më botë, dhe më thonë. Shuri ma tikuj. Sot. Që kjo është inteligencë artificiale që në ka bo, qërë intervenimi në ka bo. O zot. E qështu, arsyeja është se burat, dhe më thonë, ka në fatë ma gjatë përdorimit. Po, ka në fatë ma gjatë përdorimit, e kemi po rastin konkret për që ka pas emrin? Al Pacino. Al Pacino, 83 vjeqar. 56 vjetë, 54 vjetë diferencë, 83 vjeqar vetë. Me atë qikën, dhe më thonë, edhe, dhe më thonë, ka lindë fmine ti. Po, kjo pjesa e lindjes fmive, një kohë caktume ma heret, se këto regula për mës me pytë për moshën edhe kështu, jënë ardhë për ma heret. Këto regullat kanë ardhë për ma heret. Të më thonë, e pleshmëria o konë shumë e rëndësishme në kohërat e kalume. Po dhe sot është e rëndësishme në edhe? Po është, po jo qatë shumë që shka qenë atëherë. Të më thonë, atëherë nëse nuk ka mujtë me bo fmi, atëherë ka pas shumë ma shumë të lashe mujnë të grunë që është një gru ose një burë. Dhe më thonë nëse s'ka qenë, nëse s'ka mujtë me pas fëmi, po jëmë t'i folë para 100 vjetëve, 150, 200 vjetëve. Të një ty vazhdu që ajo, e rëndësia ka shku ty i ra, tash besej është ma letë me vetë një femën sa vjetë i ki, se sa që shka qenë nështë ta në vitet e 80 ose në 70. Po ma mërmendja, këtu vesh pja futi këtë.
Nështë është edhe... Që ma mërmendja. S'po di, unë s'e kom lidh asnjëherë me pjesën Me afat përdërimit. Me afat të përdërimit. Nuk e kom lidh asnjëherë, unë thjesht e kom mendu që femrat janë shumë më të ndihshme, janë shumë më emocionale, edhe që pjesën e bukurisë dhe pjesën e pamjes jashtme e ka një ndër pikat kryesore, edhe që me i prek në pikë të dobët, i ulet edhe sasia e vetëbesimit që e ka, ne që me vetëbesim e dim që jemi këgja keq. E nëse ti i thu për shembull, kur ta bojmë pyetjen sa vjet po më jep, edhe ti tani në qatë moshën që e ki në kry të e mendu, ja hek edhe një 4-5 vjet tjera e bën ma të re veç për faktin që me ju afru në ashta moshës sakt që e ka personi, e për mos me bo me uni keq. Unë thjesht nështë e lidhi me këtë pjesë, ose ndështë që menojnë që me kalimin e viteve bukuria shkën të zbeh, edhe që munden me pa personi për bollës e partneri, femra të reja, më të bukra, dhe që menojnë që munden me u zëvendësune, me këto e kom lidh pjesën e viteve, jo me pjesën e fertilitetit. Që veta dhe Google-ën dul në një artikull pse konsiderohet, dhe më thonë, ofensive mu pyt një gru për moshën e saj, është përgjithsi, dhe më thonë generalisht që me përkthy shqip, dhe më thonë në përgjithsi, perceptimi është që me mosh zvoglohet bukuria, fertiliteti edhe desirability, që i bjen atraktiviteti, që mundet me evoku ndjenja të pasigurisë. Shqy te e pate ma mirë këtu, ti mas pari e përmendë bukurinë, unë mas pari e përmenda fertilitetin, se ma herët ka qenë ma i rëndësishëm fertiliteti. Qëta për shumë ma herët edhe standardet e bukurisë kanë qenë tjera të një ndrojnë e kështu me radhë. A të shkojmë storje, po para se me shku në storje kemi një pytje. Okej, si ka shtuar me storjen lidhet edhe pjesa e Pallatit të Rinisë, kur thanë që ka me bo një investime, kështu që tashmë një storje kemi për një basketbolist. Prej cilët kontinent vjen kakao? Prej Afrikës, Azis, apo Amerikës jugore? Po para se me marrë vesh përgjigjen, na shkojmë te basketbolisti Gzemorina që të regëm për eksperiencën e ti edhe fillimet e karierës e gjithë shka tjetër dhe basketbolit. A i ka qenë në Sloveni, ka qenë në Kosovë, e tash është në storjet tanë në të Heret. Gzemorina, emër i njohur për të gjithë. Kjo pasi karriera ti e bujshme, simpatia e publikut, sukseset e adrenalina që a i ditë sjell nga fusha e basketbollit, është thjesht e jashtëzakonshme. Morina, me priardhje nga qyteti Suharekës, ka rritur të rrëmbej zemrat e të gjithëve, me përkushtimin e dashurin që a i ka për basketbollin. E këtë ndjesi, na dha dhe gjatë intervjisës që ne zhvilluam me të. Po natyrisht që fillimi ka qenë një diçka që bëhet men gjatë, ka qenë këtu me një palestër jo larg nga ku jemi këtu. Realisht në sportit e kom nisë me futboll, dikon 4 dhe 5 vite kam ushtru futboll, tani u rrita pak si shpejt edhe ishke pak e vështirë më marrë në futboll. Ndeshja me parë në basketboll ka ardhur mas vetëm 40 vitjeve që i kom pas me ekip, edhe realisht nuk është se kam pas pritshmëri të mëdha nga ajo ndeshje, thjesht basketbollit ja kom nisi një diçka e re, kam pas qef me provu një sport të ri, edhe me disa shok klasës cilët veç ma herët kanë fillu me ushtru basketbol, kam pas shku në loj, edhe qysh në atë loj treneri mi parë Beqir Berisha më ka dhonë dhe me thonë hapësirë me lujt, edhe ajo është nështë shkaktari kryesor pse unë aq shpejt jam dashuru në basketbol edhe kam fillu me marrë basketbol që shatë herë. Pritshmëri ndaj një pasioni apo edhe profesioni, shumë herë din të jenë të mëdha e nga njerë edhe skeptike, për të cilën gëzimin a tregoj se cilën ka zgjedhur të bëj.
Nuk kam pas kur mendime që profesioni jam ka mu kon basketbollit, që kam jetu pe basketbollit. Thjesht mënyra se si e më rrit, do më thonë Kosovë më kujtohet pas luftës së Arek, nuk kemi pas as kosha që kanë qenë dëmtum prej luftës, po dhe thjesht rreth vetës nuk kemi pas as një lojtar cilën kemi mujt me marrë si shembull, me thonë që dhon mu bo si aj, me lujt si aj. Me një farë mënyre ka qenë një ondër e pa mundur për neve me zhvillu basketbol jashtë Kosovës. Kështu që asesi për mu nuk ja kam nisë basketbolit me atë qëllim që unë të ardhmen kam marrë në basketbol si profesionist, po me një farë mënyrë gjërat kanë rrjedhë shumë shpejt edhe ako jam sot pas një kohë relativisht gjatë, ende duke luajtur basketbol, shpresoj që edhe për një kohë gjatë. Njëherë po kënaqem ende në lojë, në stërvitje. Natyrisht me vjet fillon të bëhet pak më e vështirë puna e stërvitjeve. Realisht gjëja më e vështirë në basketboll është që gjërat e njëjta duhet mi përsërit çdo ditë. Nuk është që vjen një ditë e bën një ushtrim dhe tani çdo ditë do të mi përsërit gjërat e njëjta, ajo është ndoshta pjesa më e vështirë. Se pastaj kur vjen puna tek ndeshja është adrenalinë tjetër. Puna e madhe, sakrifica e disiplina janë disa nga gjërat kryesore që gëzimi ka parasysh në profesionin që ai tashmë ka zgjedhur. Nëse do me qenë sportist, si me thonë, prej matë mirëve, cilin do vend që lunë, normal që të vinë shumë sakrificë. Sakrificë kuptimin që jo vetëm kohën kur jenë në stërvitje, po dhe pas stërvitjes ti duhesh me kushtu basketbolli, duhesh me pushu, duhet me pas kujdes se çfarë hanë, çfarë pinë. Gjitha këto janë ato gjëra, pastaj sakrifikon kohë me familjen, me shokët tu. Shpesh hup shumë ditëlindje, shumë dasma, buta diun sana. Cilët për njerëz normal ndoshta janë madje nuk I menojnë ato sana, mirë po me një farë mënyrë është një lloj sakrifice, pasi që shpesh herë bjen me hek dorë për shumë sanave cilat ty kishin bot lumtur. Por dikur ai ishte edhe një basketbollist I Slovenisë, për të cilën tregoi eksperiencën e dallimet mes basketbollit atje dhe këtu në Kosovë. Po normal që ndoshta dallimi më I madh është te kushtet atje janë pak më të mira, me një farë mënyrë, me një kohë më të gjatë se sa na janë mësu me basketbollin si profesion edhe e trajtojnë basketbollin tamam si profesion, edhe njerëz që ushtrojnë basketboll kryesisht janë merren domethënë vetëm atë punë. Domethënë profesionalizmi është ai gjëja e parë domethënë që e bën dallimin. Mirë, po edhe ne si klub viteve të fundit po shkojmë duke u ngrit secilin vit edhe kusht po shkojnë të na u bë më të mira. Shpresoj që në Arek shumë shpejt kemi pasur një palestër më të re, më të madhe se sa kjo që është tash. Mirë, po dallimi si tash kryesisht vjen tek kushtet të mënyra se si qasen, si e trajtojnë basketbollin tamam ashtu si profesion, si punë. Vet ishte një fëmijë me shumë ëndra, e sot ka një mesazh për të gjithë ndrimtarët e basketbollit. Është një fjalë cilën mu ma ka thonë një trener dhe mu ka, si me thonë ashtu, mu ka ngolit në kokë. Ai gjatë ka thonë që respektoj basketbollin edhe basketbollit ta kthen. Me respektu do me thonë me ushtru sa ma shumë që munësh, mi respektu trenerat, bashkëlojtarët, me lujt basketbollin në mënyrën se si duhet mu lujt. Basketbolli është sport ekipor, duhet gjithë lojtarët me u përfshi, duhet mu konë bashkëlojtar I mirë. Edhe unë ju kisha sugjeru vetëm që me dash basketbollin edhe me ushtru sa ma shumë, se në fundit se cilit I cili ushtron, I cili sakrifikon për basketboll, në fund të shpërblejet. Am kallzon diçka? A ki qef me lexu rrana? Apo të vërtetën për politik, showbiz, sport, lifestyle, teknologji e gjente tveni.info. Tveni.info, lexoje të vërtetën. Seni benim kızım değilmiş. Hayal edemem. Ya anlamıyor musun? Katil o kadın Bülent. O konu daha net değil abla. Ortada cinayet yok. Ayrıca meşru müdafaa. Ya ne yaptığını sanıyorsun sen? Bırak çekil. O görüntüleri ben almasaydım, Handan izleseydi neler olurdu düşünebiliyor musun? Kız ehliyetini ne görüyorsun?
Ne saklıyorsunuz benden? Ya onlar ne güzel koktu. Nazire mi yapmış? Anneciğim bunların tadına bakman lazım. Allah
Stolen from us. E shkuż dashta. Natura Therapy është përkrasi i emisionit ton për këtë javë, edhe nëse thirrni qtash, e keni banerin këtu poshtë qtash, nëse thirrni në 045 95 600 deri në ora 2, edhe e merrni një ofertë, merrni këto 2 prostatolla kompleks, do të thoni bleni 2 prostatol kompleks që janë shumë të mira për prostatë, suplemente ushqimore, natyrale, kanë këtu plotësane djegjen a Pa lëtu, efekte anësore mbi pa gjitha. efekte anësore, edhe do të thonë për një prostatë të shëndetshme, do të thonë është fjala për meshkujt, për burrat, sidomos në moshë, mbi 45 vjeçare, për me majt prostatën e shëndetshme, i bleni këto dyjat, e merrni edhe një epimedium kompleks. Do të thonë janë produkte shumë të mira për shëndetin e prostatës, shëndetin në përgjithësi. Ti në ora 2, me thinë këtë numër 0, shojmë edhe njerë banerin. 04 045 956 000. Të mënë kjo është oferta për krasit tonë, Natura Therapy. E tash i kthehemi emisionit, e patëm një pyetje për kakaon, masi është dita ndërkombëtare e çokoladës. E veçum kakaon, si pjesën e mirë të çokoladës, jo sheqerin. Që bëm ftyra erëzda tash, se sheqeri pëlqen më shumë se kakao. Kakao prej nga vende, më thonë, prej cilit kontinent. Afrikës, apo prej Azis, apo prej Amerikës jugore. E përgjigja e saktë është prej Amerikës jugore. Tadam! Prej Amerikës ka në Kosovë. Po, që? Tash është në krejt botën, po atje ka dalë mas pari, pra është zbulu mas pari kakao, si bim. E ora është gati 8. Po sot në ora 10:10, 22:10 në vërtet, ja fillon një emision i ri në TVN. E patë edhe ma herët promën, 2 e ka emrin, e autorja e emisionit është Adna. Mirëmëngjes. Adna apo Adna? Adna. Adna, okej. Mirëmëngjes. Jo Prishtinë që me thonë, pejon që me thonë. Po, jo pejon kene pa Heret, Adna. Prishnalitje në Adna. Po një ma? Po, pejon të janë Adna. Ah, Pejon me të të janë edhe ëmbël në zanore. alfa, beta, trepqa. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirë se na vjen në studio, mirë se na Mirë se vjen ju në televizion në vërtet, me emision 3. Mirë se ju gjeta. Realisht nuk e kam prit hyrjen në televizion kaq të familiarizuar dhe të ngrohtë. Nështë para gjykimit të televizionit pak që kur hen sheh njerëz të ftoftë, ju mik pica, kështu që me thy këtë farë. Kur i kom këshu në televizion, Jo, jeni dok të ftoftë edhe jo mik prica. këto e tha goja kekës jo janë, kështu që... Unë e përktheva që ata Adna. Jo, realisht, ndoshta prej edhe rojës poshtë, deri nalt prej veç kur kom ardhë me pa televizionin, pa e ditë edhe për çka kom ardhë, krejt kam përshëndet edhe kanë qenë shumë të afër. Tash që po bashkëpunoj me ta, me juve, edhe jam pjesë e televizionit, po e shoh që nuk pas ka qenë si përfaqësore. Kështu që E merë vesh edhe do javë. Kështë të fillimi. Adna, 2-2. edhe këto e tha keka. 2-2, qka du me thonë 2-2? Pse 2-2? Gjithmonë në çdo javë, emisioni ka me qenë me 2 të ftuar. Edhe ka me pas tematika të ndryshme në çdo javë. Domethënë për javës një javë kanë me dallu tematikat. Pse 2-2? Për shkak të 2 personazheve, mënyra qysh ka me u transmetu ka me qenë pak më ndryshe në 2 ekrane. Edhe ka me pas nështë një farloj kulture pak më ndryshe rreth teme. Ka me pas mendimet kundërta, e zakonisht njerëzit kanë qef me një që ato që ju përshtatet edhe ju pëlqen. Prej këtij emisioni nështë pak mësohen
deri të flet ai që kanë qef me një, me prit edhe me një edhe palën tjetër, anën tjetër të medaljes. Veç që nuk kemi pas një debat që janë njëjtë në studio që s'kanë milion një një tjetrin me folë. Po. Kanë me qenë dy koka, dy ftyra në ekran të nkohen, që kanë me folë për një temë, zakonisht pe këndështimeve të ndryshme, edhe po kanë milion një një tjetrin me folë. Nështë edhe kultura dëgjumit pak mungon, ose është e mangët të na. Është mirë pak me dëgju edhe palën tjetër që ka me thonë, edhe nëse nuk na pëlqen. Kështu që pak me këtë emision nështë ata që kanë me përcjell, kanë me mësu me një edhe tjetrin dhe ta përfundon menimin për me një tjetrin. Si ta thojmë në emision, i kemi dy vesh e një goj. Ngani ma shumë se sa që falni. Se shumë shpesh në ndodhë kur flasim, që dhe sa flet dikush tjetër, edhe jep argumentin e vetë, na mendojmë, nuk e ndëgjojmë dhe vërtet çka aty fol, po e mendojmë çfarë përgjigje kena me jep. Të nkone përgatisim përgjigjen. Se gjithmonë kush po del mi kënë. Është pak lidhet me egocentrizmin e njerit. Realisht njeri sa ngon ka me mësu. Kështu që mirë ose keq, zakonisht gjykohet njeri edhe pe pozicionit në shoqëri çka e ka. Nështë s'ka hiç pozicion shoqëri, po është shumë i mbushur në kokë edhe të duhet veç një fjalë, nëse je veç pak i vëmendshëm, duhet veç një fjalë me përthith edhe me përkthy në jetën tënde që të vlen shumë ma vonë. Mase e bona shumë serioze vëndokë. Jo, të krejt që ka the ke shumë me vend edhe qashtu qysh na me kekën mundohemi pak ma të qesh, jo serioze sa atë. Ka e shpundo këtë, shtarvesh kur të këtë i ratë, të të janë njësë asi muzikë bajtusën. Barë dhe zë, e do një ta më një buktate më të TikTok. Ata e ke mendu gjatë konceptin e emisionit, shta u koni diçka që ke mendu shumë ahire, ta ka është shumë spontanisht? Ka njësë në fakt për një emision krejt tjetër, ato e kom një emision rezerv, po nuk kam e tregu kënd, po se cili njëri e ka një person është ta që nuk i flenë shumë, kur e she edhe kur mënyra qysh qasët, ose qysh flet, edhe jom konë të e një në debat, edhe thjesht zoni ti ish penges për veshtamin, nështë ta përshkak edhe tipit ti që nuk të paragjyku gjithmonë për e Shkejtve për interesant kush është taj person. Po që dhe? Kush është? Jo. Ti mos Sa e ti të dhe një shikë se njerëza? Qtash kë hisë nejtëm sa the ma vonë, edhe kur dhe një person, veç të menu kush është qaj që i shkon nërë vadnës. Qaj, veç ja këmë në alëzomin edhe komunisë më analizu që ka është të folë, me gestikulacionet, edhe njësa me paragjyku prej ajnë ekranën prej shpe, që shka mujtë me pas jetën kë njeri, tek që kam ri këtu ku është tash, edhe është kaq arrogant. Nështë ashtë pak edhe defekt profesional, se ta mundësan, po tutje masane thash, qka nëse kish pas që kë njeri përballë njeri shumë qetë, a kish u dozën arrogancës. E qka nëse kjo, e qka nëse ajo, tu i filmave dhe lugave në men, thash a diqka, qka nëse atë na kish boli emision qëto diqka, edhe që aty nisi prej, kështu që nështë ta dhëtë mja ditë për falemderit ati që... U tregu arrogant në ekran. Se shumë ndezi një dritë. Si shkëndi. Mirë, qëfar janë temat e para, të më thonë, të emisionit të sëntëm? Qëfar është tema e emisionit të sëntëm dhe qëfar tema dhe të trajtohen në këtë mujnë e parë, të thonë, masi është njerë një afë? Ka me qenë një mix tematikash, për shkak që emisioni është sociopsikologjik, po fillimet e emisionit dhe më të pare, në dytën, tutje në VM, kom dash me njës me diçka limonat, jo tematika të ronda. Ka me qenë tema për... Limonat me sheqer apo sheqer? Pa sheqer. Pa sheqer. Mjaftonu veç me limonat. Ka me qenë tema egzaktisht për saksofonin, si instrument. Për saksofonin? Okej. A mundu me tregu kërën e ki mësafir të parë? Nështë ta kisha tregu që është një profesionist dhe jo një profesionist. E që... Që definan, dhe më thënë, unë për shamë, unë e di kush janë personat, po du t'i konsideroj profesionista. A një mira për ljudnja. Po du t'i konsideroj profesionistas, dhe më thënë, se njoni tash na duhet me përmend personat kush ka me qenë, dhe më thënë, një saksofonist që, dhe më thënë, është i shkollum, apo, për saks, edhe tjetëri që
E ka profesion, prapë se prapë, është profesionist. Profesionist në sensin... Tash po bëjmë debat, që shëndon profesionist nëse dikush e bën një punë të kohën edhe që s'ka shkollë, për shembull unë nuk kam shkollë të gazetarisë, s'kam fakultet. Edhe tash më kishe konsideru mu profesionist ajo. Këta du të mjalon dorë shoqërisë. Shoqëria të definon ne si jo gazetar. Këta e bojnë edhe për saksofonin. Në këtë rast nëse është profesionist njoni ose nuk është profesionist tjetri. Zakonisht bazohen në shkollim. Kështu që në këtë rast, në këtë pikë, unë nuk maj anë edhe me dhonë mendim temin për tematika që i kam, kështu që unë flasë në zhargën dhe gjuhën e popullit. Që të të prita. Hajde! Që të të prita. Ti vetë tha njoni është profesionist, njoni s'është profesionist. Do më thonë e vetë vlerësove që s'është ai që e bën për çdo ditë që të profesion, bile e bën më shpesh se ky profesionisti. Kam në emision, kështu që... Edhe si opinion ato që nashta e mendojnë njerëzit në përgjithësi, kur i shohen këta dy persona. Pëlqej si temë, do më thonë se kjo ka njerë edhe një promo për shembull që e kemi në televizion, ka njerë ma vron pak veshin kur thonë me gazetar profesionist, abdin se çka do të thonë fjala profesionist, me vetë faktin që unë për shembull profesionist e konsideroj këndo që është koncept tjetër, në definicion nështë për kufizim tjetër jemi. Profesionist e konsideroj këndo që e kryen një profesion edhe që paguhet për ta. Në më thonë, se që ajo është definimi i profesionistit. Të më thonë dikush që paguhet për ta. Dorën zamër, pse merë një mikrofon dorë nuk të jap drejtën me thonë që e gazetar. Në këtë rast ashtu nuk e quj vetën gazetare. Pse kam një emision me thonë tash jam gazetare. Dikush tjetër me ndonë ndryshe. Po, nëse kthehemi në pikën A, për saksofonin janë ose jo profesionist, gjithmonë po bazona në shkollim. Për më kthy halama në fillim, thash që nështë në njërit prej hiq pa shkollë që është më mësu diçka. Kështu që nuk do me thonë me definu një person në bazë të shkollimit ose ku është njëtën e vetë tash, në cilën sferë të shoqërisë. Që temë shumë e mirë për një epizod të emisionit 2-2, për një epizod të artëshëm që këtë qashtja e profesionizmit. Se për shembull që e kemi rastin e Steve Jobs, Bill Gates, të më thonë që nuk e kanë kry fakultetin, dhe që kanë qenë dy persona që e kanë ndryshu krejt botën. Të më thonë e kanë ndryshu 20 vjetë e fundit, personat ndoshta me ma ndikim në botë që kanë qenë, dhe asë njëni për tyne se ka kry, të më thonë fakultetin, njëni e ka kryu Apple, iPhone-in, Mac-at, krejt tjetri, Windows-in, dhe të më thonë, për qatë arsye, do më thonë, isha deshta me hynë që debatin e profesionizmit. Se edhe një muzikant, mas i ki saksofonista, një muzikant tash ndëgjova, një gjezer, tha, kur ki mësu mas shumë ti? Tha, sa një mas shumë ti që më ka bo në ndryshim në jetën teme profesionale dhe në talentin, do më thonë, proficiency, që me thonë, naftësit e mija në instrument, në piano, ka qenë kur kom bo muzik gjdo natë në restoran. Do thonë aty njerëz ta kanë ardhur me hongër buk, s'ka ardhur kërkush me ngu instrumentistin piano. Ata qysh janë kontë e hongër biftekin e vetë, ta unë më prapa vi kom bo muzikë, po thash aty kom mësu mas shumë të njetë. Tash ai plot gjezera, plot instrumentista nuk kanë shkollë të kryme fare, edhe për qatë arsye e bona pyetje. Jemi tek praktika dhe teoria në këtë pikë. Po. Edhe kthehem në zhargon popullor që thojmë na, shkolla nuk të bën njeri, kështu që pse e kryen në shkollë është thjesht një kërkesë për CV për punësim. Po sot shumë lehtësisht punësohesh edhe pa të nëse ke aftësi, kështu që ky sa më pëlqen shumë. Po. Ky sa më pëlqen shumë për shkak që nuk duhet me definu një fakultet në çka je i aftë ose çka jo. Po ka profesione pa cilat nëse si profesionist nuk unesh me i kry. Nëse është temë vete. Kështu që nëse s'ki shkollë s'munësh më bëu profesionist. Po, nëse po e definojmë profesionistin me shkollim, po i vjen çështë. Po. Që ka profesionistë që definoj profesionistin me shkollim. Okej. Jo, po. Kishe mujt me i ndorë një mjeku nëse nuk ka të kryme diçka dhe kështu që. Saksisht, do më thonë ka të profesione që për shembull do një lloj inxhinieri që ka të bëj me çfarë di unë, më kon inxhinieri elektroteknikës që e keni përgjegjësi shumë të madhe diku në punë caktuar, normalisht s'munësh se ka përgjegjësi shumë të madhe. Doktori, mjeku nuk kishte dashur më operu pe dikujt që ndoshta s'ka shkollë të kryme, po na ndodh shumë shpesh pe gazetarëve që vinë në
në televizion që thonë vinë mas një studimeve edhe mas një muji që i kalojnë në televizion, thonë sa s'kisha pas mësu në fakultet. Se praktika edhe puna kanë jetë mëson shumë ma shumë se sa fakulteti. Valla, do janë të profesionet që nëse janë larg zemrës edhe kokës të njerit, është mirë me u eksperimentu, po jo me u shfaqë gjithmonë gjithçka që bëhet. Pak kjo tendenca me ekspozu ose me dhënë hapësirë mediatike diçka që nuk është me peshë ose me vlerë dhe diçka që mësohet prej saj është bo pak normale të na. Nështë edhe ndihma rrjeteve sociale, po nështë me ditë me majtë një farë balancimi me qitë pak do profesionista në ekran, ose krahasime kishtë qenë pak ma shnetshme për shikuesin. Po që liria me u shfaq në media shumë e madhe, po kanë hapësirë edhe persona që nështë janë shembull i mirë për shoqërinë? Unë nuk jam këto me tregu çka është mirë dhe çka jo, çka është shembull dhe çka jo, po mendoj që shumë jo vlera janë të pas hapësinë për më ekspozu edhe me tregu diçka që realisht nuk kanë çka me tregu. Kështu që nështë është mirë një farë balanci në ekran. Balanci gjithmonë është i mirë, dhe sakt, besoj që gjithmonë është i mirë. Domethënë, nuk jam as shumë për një farë elitarizmi që më konë me ekzistu veç një grupi njerëzve që ju kallëzojnë tjerëve që është mirë. Mu më ka ndodhur një herë edhe në shkollë të muzikës si pjesë e këshillit drejtues të shkollës, si pjesë e këshillit drejtues përfaqësuesi prindve në shkollë të mesme të muzikës, më u propozu që me majt si konferenca për muzikën shkolla, po aty mos mund të diskutu veç muzika klasike, po ne me qëllim ja gjujta që të gac, i thash për shembull mundet dikush me dalë dhe me tregu çfarë vlera ka me analizu dhe muzikën tallava, dhe muzikën pop, edhe ato sidomos një profesori është me njerë kësej kështu. Unë thash duhet më boj elitar, me thonë veç që kjo ka vlerë, me këshyr ndoshta ka vlerë edhe aty, pse pi u pëlqen njerëzve, kështu që gjithmonë është mirë. Me pas një balans edhe që ato e ka emisioni, 2-2. Që ka me pas një balans të mendimeve, dhe a ki me pas të një mekanizm që me rujt emisionin prej mendimit tënë, se tash është, unë e kësha pa për veti shumë sfid, që është me rujt për mendimit tënë personal, nëse isha pajtu se janë 2 personazhe në emision, 2 koka që dalin në ekran, njoni e qëtë këndvështimin e vetë, tjetëri këndvështimin e vetë, ose njona, dhe e kësha pas pak sfid, qysh mos me ndiku mendimi jam personal, kujt më jep ma shumë hapësinë. Kjo është e curi gjatë intervistës, nështë profesioni jam psikologe, më ndihmon që asnjëherë mos të involvohem në mendimet kërkujt, dhe të jap mendime se çka është e drejtë dhe çka jo. Mendimet personale normal që edhe unë jam njeri dhe kam mendimet mijat, por gjatë intervistës muj me rujt shumë mirë balancin, mos me shpërfaq. Mos me shpërfaq nëse po menoj se njone ose si tjetri. Më ndodhë që kam copza menime është të mbledh me prej të dyve, po nuk menoj plotësisht si asnjone, kështu që të pa të vo. Po në 2 kanë me gjetë, po besoj krejt, edhe na kemi me gjetë vetën të njoni ose të tjetri. Po, gjithsesi. Që ja kemi me gjetë vetën të profesionisti, ja të jo profesionisti. Ishta shkej ka prinati. Më mënej që të jenë profesionista. Unë e bile menoj dikush që ka kry fakultet edhe nuk e ushtron profesionin, qaj i hitës është profesionist. Që për shambullon. Ti se ki kry fakultet. Ani dhe kek që Je fakultet, halo. E istim të pa bullizim live. Venin. Bullizim fakt të regova, se ki kry fakultetin tash. Ka tendencioze. Hadi tash tim tendencioze gjithmonë. Qashtu me Adna se Adna ja fillon me emisionin Se po ndrontim. Adna ja fillon me emisionin e ri, pra me 2 ftyra që i qesin këndvështimit e veta për temat caktume, të dyja të më thonë si këndvështimet nga njerë ma të polarizume, nga njerë ma pak, po e sheni besoj ashtu pasqyrën, ose e keni një pasqyrë shumë të mirë të çështjeve të ndryshme që kanë mu trajtu në emisionin 2-2. Ja fillojmë njerë me muzikë, me saksofonin, e pastaj me tema tjera, çdo të mërkur në ora 22:10, pra në 10:10 në mramje, sonte është epizodi i
parë, për hire. Heret. Atë shumë faleminderit. Edhe të shkof mbar me emisionin edhe me krejt tema që veç se kemi i trajtu për neve këto edhe për krejt shikust e dyshit. Faleminderit juve. E tash pare se me kalute Dori, veç të përmendim që kemi këshillat juridike me Anton Recaj, tema e diskutimit është mbështetja e SBA-ve në fuqizimin e sistemit të drejtësisë në Kosovë. E tash prej meje, Kekës edhe Adnës, miru pafshim, kalim linjën të Dori. Mirëmëngjesi të nderuar shikues, jeni me lajmet në TV1. Ish komandanti i zonës operative të Llapit, Rustem Mustafa Remi, është liruar pasi ishte intervistuar në bazën e misionit EULEX në Fush Kosovë. Pas qëndrimit në bazë, Mustafa u lirua derisa nuk pranoi të flasë para mediave që ishin aty. Megjithatë, ai nga larg deklaroi se siç tha ai nuk pati asgjë më shumë se një kontroll e telefonit. Megjithatë, përgjatë qëndrimit të tij në bazën e EULEX-it, përballë objektit po e presnin familjarët e tij, me të cilët pas lirimit ish komandanti u largua, derisa ende nuk janë konfirmuar akuzat mbi të cilat Mustafa u arrestua. Kujtojmë që ai muaj më parë është intervistuar nga dhomat e specializuara në Hak. E gjatë ditës, gjykata speciale Hagës ka zbarkuar në banesën e familjarëve të dëshmorëve Bahri e Fahri Fazliu, ku me ndihmën e EULEX-it ka kryer bastisje për 5 orë. Pas aksionit, familjarët kanë thënë që janë sekuestruar 2 telefona, 1 laptop dhe dokumente. Po valon flamuri shqiptar. E në kohërat më të vështira për vendin ton, kjo banesë në Prishtinë pretendohet se shërbeu si bazë ushtrisë çlirimtare të Kosovës deri në përfundimin e luftës. Para ditën e së martës, e njëjta ishte caki një bastisje nga gjykata speciale e Hagës. Pas njoftimit të avokatit të familjes lidhur me rastin, këtu erdhi nipi i ronjëve Fazliu, Fahri Fazliu, i cili në qershor të vitit 2021 kishte marrë ftesë nga zyra e prokurorit të specializuar në kuadër të gjykatës speciale, edhe pse në kohën e luftës ishte vetëm 8 vjeçar. Gjendet Fadili, Bahria, Gzimi, Majlinda ka qenë, është leju me dalë, motra, së është në punë, dhe të tjerët janë të mbyllur mrena në banesë. S'po i hapin telefonat askush, telefonat i kanë të gjithë të mbyllur. Të kota këto bastisje i quajti avokati familjes Fazliu, Artan Qerkini. Unë jam shumë i bindur se ata nuk kanë sekuestruar se asnjë provë të vetme dhe se ka qenë një bastisje e kodë dhe humbje kohe. Sipas Qerkinit, gjykata duhet të jetë më e kujdesshme në lëshimin e urdhrave për bastisje, sepse siç tha ai, është cënimi i privatësisë. Konsideroj se gjykata do të jetë më e kujdesshme në lëshimin e urdhrave për bastisje, sepse cënohet privatësia, e në anën tjetër, siç ndodhi në rastin konkret, nuk kanë sekuestruar asnjë provë me relevancë për procedurën penale. Bastisja përfundoi pas 5 orëve, ku edhe u sekuestruan dokumente e gjësende të tjera. Kam laptopin e punës që punojnë kec, e laptopin, për ashtu që kemë obligim, tha, telefoni e laptopin. Unë merr keq ma shumë telefon e gjallë që nuk ke në letër për mi konfisku, ato konfiskun. Sa i përket sjelljes së pjesëtarëve të dhomave të specializuara dhe të zyrës së prokurorit të specializuar të Kosovës në Hag, Fazliu ka thënë se ishte shumë korrekte. E në dhomat e specializuara në Hag u paraqit dëshmitari 14 në rastin Thaçi dhe të tjerët. Dëshmitari ishte një ish antar i LDK-s dhe ish komandanti UÇK-s, i cili në gjykatore tha se Thaçi ka punuar krah LDK-s. 2007, zoti Thaçi po dëshmonën masa mbrojtëse e seancë të mbyllur për publikun. Ky është dëshmitari 24 në procesin kundër Thaçit dhe të tjerëve. Zyra e prokurorit të specializuar ka sjellur në gjykatën speciale
një ish antar të Lidhjes Demokratike të Kosovës, për të cilin ka thënë se ka qenë edhe komandanti i ushtrisë lirimtare të Kosovës për një periudhë të caktuar kohore. Në fillim të seancës, prokurori James Space e ka lexuar një përmbledhje të deklaratave të dëshmitarit, ndërsa i gjithë intervistimi është zhvilluar në seancë private. Në vitin 1998 dhe 1999, dëshmitari 4255, shqiptari i Kosovës, ishte antari i Lidhjes Demokratike të Kosovës dhe i ushtrisë lirimtare të Kosovës, ka qenë edhe komandanti i UÇK-s për një periudhë të caktuar kohore. Dëshmitari, i cili nga ZPS është prezantuar si shqiptari i Kosovës, është përgjigjur edhe në pyetjet e avokatit të ish-presidentit Thaçi. Pyetjet e avokatit amerikan janë bërë lidhje me veprimtarinë e dëshmitarit pas luftës. Me sipas tij, në deklarata dhënë ZPS-s, dëshmitari ka folur për problematika që kanë lindur pas luftës. A është e vërtetë që nga viti 2001 deri në 2004, zoti Thaçi, si kryetari i PDK-s, u bashkua në koalicion me zotin Rogova, kreun e LDK-s, dhe zoti Thaçi u tërhash pastaj, lejoi Bajram Rexhepin të bëhej kryeministër. A ka ndodhur kështu? Dhe ishte Thaçi ai që mbështeti Rogovën në parlamentin e Kosovës që të bëhej president, apo jo? Dëshmitari ka pohuar se pas luftës Thaçi kishte punuar krah për krah me LDK-n. Në 2016, kur u zgjodh president zoti Thaçi, LDK votoi në favor të tij. Pra në tërë këtë periudhë kohore, zoti Thaçi ka punuar krah për krah me ju dhe pjesëtar të tjerë të LDK-s për të mirë të Kosovës, apo jo? Dëshmitari ka filluar të intervistohet edhe nga mbrojtja e Veselit, avokati Ben Emerson. Dëshmitari ka konfirmuar deklaratat edhe në Heret për prokurorin, ku kishte thënë se Kadri Veseli nuk e kishte njohur askush në periudhën 1998-1999. Intervistimi i dëshmitarit me kodin 4255 nga avokati Emerson do të vazhdojë edhe të mërkurën. 21 vrasje ka ndodhur në Kosovë vetëm gjatë këtij viti, ku vrasje të rënda dominojnë në statistika. Një e tillë ndodhi pasdite në SHN-s në Podujev. Ndaj shtimit të rasteve të vrasjes, kërkohet reagim institucional. Mesditën e SHN-s, një 30 vjeçar u vran në një market në Podujev, e kjo është viktime e 21 brenda 8 muajsh në vendin tonë. Neni 172, vrasja 7 raste. Neni 173, vrasja e rënd, 11 raste. Neni 175, vrasje nga pakujdesia, 3 raste. Ndaj këtyre statistikave po kërkohen veprime institucionale. Njohësi i çështjeve të sigurisë Nuredin Ibishi vlerëson se shtimi i këtyre krimeve duhet të jetë alarm për policinë dhe organet e drejtësisë. Policia duhet të shtojë masat operativo-taktike me qëllim që të i parandaloj pra bartjen pra në qoftë në trupin me vete apo edhe në automjet apo dikon tjetër, edhe hyrja në vend publik që mund të shkaktojë një rrezikim të përgjithshëm të qytetarëve. Në kryerjen e këtyre krimeve, sipas sociologut Gens Xerxa, ndikon një sër faktorësh të ndërlidhur mes vete. Pro kemi një disponim një numër të madh qytetarëve që kanë armë, qofshin ato të ftohta apo të zjarrit. Kjo e cënon sigurinë publike. Pastaj kemi faktorin e dytë, është faktori ekonomik. Faktori i tretë është shëndeti mendor. Pra, duke ditur që i përmenda këto kushtet, pra, që na kanë përcjellur vitet e fundit pas pandemia, inflacioni, mirëqenia e rënduar apo faktorët ekonomik, e kemi edhe shëndetin pak të rënduar, jemi buzë eksplodimit apo jemi shumë më kapris edhe nevrik. Faktori i katërt që mendoj që është edhe faktori dhunë. Nga të dhënat e policisë për 7 muaj janë konfiskuar 636 armë dhe 9531 municione. Drejtori i administratës në komunën e Leposaviqit, Nikola Radomirović, po mbahet në burgim në Serbi. Ky arrestim shihet nga njohësit e çështjeve politike si një praktike e Serbisë për t'i shantazhuar serbët që punojnë në institucionet e Kosovës. 10 ditë në burgjet e Serbisë pritet i kaloj drejtori i administratës së komunës së Leposaviqit, Nikola Radomirović. Ky dënimi është shqiptuar atij pasi institucionet e drejtësisë në Serbi po e akuzojnë për përdorim të armës së ftohtë. Arrestimi i serbëve që punojnë në Kosovë nuk është diçka e re. Sipas ish-ministrit për komunitetet dhe kthim, Milazim Gashi, një gjë e tillë ka filluar para më shumë se 3 vitesh.
Madje gashikët e quan si një lloj kidnapimi diplomatik që lista serbe po bën në bashkëpunim me institucionet në Serbi. Kjo nuk është rasti i parë, po këtu janë para 3-4 vite ka filluar faktikisht një revansh ta quaj një kidnapimi diplomatik që lista serbe ka kriju lista të caktuara për grupe politike, të cilat grupe politike janë pjesë të institucioneve të Republikës Kosovës, në formë revanshi, ma shumë është në formë revanshi politik se sa ndonjë që ka ndonjë epicentër të caktuar atë në ndonjë dosje ose ndonjë përgatitje të sistemit tjetër. Ish-ministri Gashi kërkon nga qeveria e Kosovës që të bëjë kujdes, pasi kjo mund të jetë një taktikë e Serbisë për ta destabilizuar vendin. Serbia din me taktizu kësi problemeve ku me një farë forme penalizon një grupë serbe dhe regruton me nivel të caktuar për interesat e veta për me destabilizu Kosovën. Nga Instituti Musine Kokalari, këto arrestime po i konsiderojnë si shantazh ndaj të gjithë të punësuarve serb në institucionet e Kosovës. Po kjo vazhdimsi do thotë e praktikës që Republika e Serbisë dhe autoritetet e Beogradit po e zbatojnë që një kohë tashmë të gjatë, dhe në këtë drejtim kjo është një farë lloj goditje ndaj edhe një farë lloj shantazhi që po i bëhet të gjitha serbët të cilët janë të interesuar të integrohen në sistemin edhe në institucionet e Republikës Kosovës. Kamberi kërkon që kjo çështje të ngritet në nivel të dialogut Kosovë-Serbi. Këto praktika janë përveç që janë sanim i lirisë lëvizjes, janë edhe goditje ndaj normalizimit marrëdhënieve me Kosovën. Të shtunën, Nikola Radimirović, derisa po kalonte në pikën kufitare në Jarinje, u arrestua nga policia serbe. Detajet për takimin e së enjtës në Bruksel mes kryeministrit Albin Kurti dhe presidentit serb Aleksandar Vučić vetë se janë zbuluar. Takimet bilaterale do të fillojnë në ora 9 të mëngjesit për të vjuar më pas me takime trepalshe. Në Kosovë disa kanë pritshmëri të vogla për rezultatet e këtij takimi e disa sugjerojnë që zbatimi i marrëveshjes të shkojë me rend nga pika e parë deri tek e fundit. Negociatorët e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë të martën kanë njoftuar për agjendën e takimit të nivelit të lartë që do të zhvillohet më 14 shtator në Bruksel. Nga Bashkimi Evropian kanë bërë të ditur se me fillim nga ora 9, Borrell e Lajçak do të takojnë ndaras kryeministrin e Kosovës Albin Kurtin dhe presidentin serb Aleksandar Vučić dhe më pas pritet ta zhvillojnë edhe takimin e përbashkët ose trepalësh. Për takimin e së enjtës, kohëve të fundit është zhvretur një angazhim i madh i diplomacisë, si evropiane, ashtu edhe amerikane. Por pavarësisht këtij angazhimi, njohuesi i çështjeve politike Fidan Ukaj thotë se nuk pret diçka konkrete nga ky takim për shkak të çndrimit të palëve. Nuk do të ketë një rezultat pa marrë parasysh angazhimit të madh facilituesve ndërkombëtar, për arsye se tash me frazën e njohur të Vučićit e kemi të njohur barikadimit rreth formimit të asacionit komunave me shumicë serbe, por mos harrojmë nuk kemi në plotni zbatimin e kërkesave të faktorit ndërkombëtar të Bashkimit Evropian Shtetet Bashkuara të Amerikës për caktimin e një date zgjedhore dhe largimin e plotë të policisë nga objektet komunale. Njëra nga temat që pritet të diskutohet në këtë takim është thënë se është edhe çështja e planit të sekuencimit, për të cilën njohuesi i procesit të dialogut Gazmir Raci thotë se zbatimi i marrëveshjes duhet të fillojë nga pika e parë. Që është më rëndësi është që Bashkimi Evropian me reflektuar në raport me Kosovën dhe me heq këto masa ndëshkuese në Kosovës. E para, e dyta, plani i sekuencimit për zbatimin e marrëveshjes bazike ose dokumentit franko-gjerman duhet të jetë shumë i qartë dhe se hierarkia e çështjeve që duhen me u zbatu duhet të jetë nga 1 deri te 10 dhe jo anasjelltas. Ndërsa deputeti i Lëvizjes Vetëvendosje Armend Muja në emisionin Respublika në TV1 ka thënë se po presin nga BE që të ketë një plan më të balancuar të sekuencimit. Shikues të nderuar, ishte kjo e tëra për këtë edicion të lajmeve. Unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirupafshim.
Për çështje civile, të drejtën e punës dhe pronës, trashëgëmi, kompenzim dëmesh, dhunë në familje, divorc e kujdestari fëmijësh, diskriminim, gjoba e shumë çështje të tjera në lidhje me të drejtat e njeriut, bashkë me këshilltarët ligjor të Klardit dhe avokatët të ndryshëm, takohemi çdo të mërkur nga ora 8:30 për të ofruar këshilla juridike. Për çdo pyetje apo këshill, mund të na kontaktoni në Viber në numrin +383 48 44 6600. Kjo rubrik implementohet nga organizata Klard në bashkëpunim me TV1 dhe me përkraje të ambasadës amerikane në Prishtinë, Departamentit të Shtetit Amerikan, Byros së Narkotikëve Ndërkombëtar dhe çështjeve të zbatimit të ligjit. Shikues të dashur, mirë dita, mirë mëngjesi. Ky është edicioni i ri i radhës, i sezonit të ri të vjeshtes. Natyrisht që këtë sezon e kemi nderin që të kemi dhe të hapim me një musafir shumë special, me një musafir pa të cilin do të ishte i pamundur realizimi i këtij emisioni dhe i shumë emisioneve tjera, e sidomos të rubrikës me këshilla juridike. Sot musafir të ftuar e kemi zonjën Tamra Greg, drejtoresh e Departamentit të Shtetit ANL pranë ambasadës amerikane. Good morning, Tamra. Welcome. Thank you so much for inviting me here today. It truly is a pleasure to be here. It's our honor to have you as a special guest in our TV show, Time for Legal Advice. Before we start, first, can you explain us the involvement and the support of INL that is giving to Kosovo Justice Institution? Oh, absolutely. Thanks for asking. The United States, I think you know, has been supporting rule of law institutions for over 2 decades. And my program, which is the International Narcotics Law Enforcement Program, has been working on rule of law and supporting rule of law institutions in Kosovo since the beginning, and we're very proud of our work here in Kosovo. Yes, of course. I do recall back maybe more than 10 years ago when the direct involvement of and the direct support came from INL to Justice Institution, including a judiciary, prosecutor's office, Kosovo police, OPDAT, victims advocates, all relevant institutions that are trying to do their best to have rule of law in the country. However, let's start with the support, which is the main support that INL is giving to courts, to the presidents of the courts, especially as well to the prosecutor's office and the prosecutors. Sure. We have a number of programs that support the Kosovo Judicial Council, the Kosovo Prosecutorial Council. One of the programs that we have right now that we're working on is to improve efficiency in the courts, increasing access to justice for citizens of Kosovo, and also providing better accountability in the courts. And that's a audio-video recording project. We're in the process of implementing that right now, but we're most proud of that project because, as I said, it's not only will it help with transparency and efficiency of the court operations, which in a way will improve access to justice and help with the court case backlog, but it offers audio and video equipment in all of the courtrooms that will enable officials and the public to see what's going on in the courts. So we're very proud of that project. It's in implementation stage right now, but it will be completed Kosovo-wide shortly. INL is supporting also a huge program on the mediation. Yes. How is going this program? Because mediation is very important now in Kosovo. Having in mind that the law on mediation has been passed in the assembly a long time ago, but the law was there. It was we had really hard difficulties implementing that law. Now, with this huge program that INL is helping the
Kosovo institution in particularly, now that is mainly focused with this program in mediation? How is going the implementation of this program? We consider this another success story for INL and Kosovo. We are working with the Ministry of Justice, with the Kosovo Judicial Academy, to create a mechanism for alternative dispute resolution, both in the commercial and the criminal courts here in Kosovo. We've already seen that through our trained professional mediator cohort, a certain segment of the court case backlog has already been reduced by 29%. So this means that citizens of Kosovo now have an alternative way through mediation, through professional Kosovan mediators, to resolve cases without having to go into the lengthy court case process. And we've seen a number of successes there. We're actually very proud that both the Ministry of Justice and the Kosovo Justice Academy has partnered with us so that this program will continue and will be owned by Kosovo. Of course, we have noticed that during our daily work that we are providing legal aid services, we have noticed that the citizens now are asking more information how to solve their issues in the short way. So one of the point advices that we do give to them, that it's exactly the referring those cases to the mediators and to the mediation office. In addition to mediation, INL has been supported for a long time institutions that are handling with the domestic violence. That starts from the police, victims advocates, and within the embassy, the other institutions that are dealing with domestic violence. How is the cooperation between INL and victims advocates and the police? With the police, I'm 100% sure that it's quite extremely good, because last year, as if I recall, your colleague was here and he gave a very important information that Kosovo police has joined within among best police among one international organization in New York, which is located in New York. But we'll go back. We'll talk later about the police. How is the cooperation and the support of INL with the victims advocates and the courts and the prosecutor's office? Sure. Gender-based violence, domestic violence, and sexual abuse remains a huge problem globally, and it certainly is a problem here in Kosovo. So it's been another focus for INL and the U.S. government to work with Kosovo institutions to tackle. Some of the programs that we have, because there's so much work to be done, focus on building awareness among citizens. And so one of the free legal aid clinics that we worked with our civil society partners, we offered free legal aid to 150,000 Kosovans nationwide. And we found that through that program, probably the most important aspect was building awareness among community members. Now, you asked also about victims advocates and the prosecution and the courts. We're working with them to build their capacity to handle these types of cases. But I would say that we have a lot of work still to do to ensure that citizens do get access to help for these types of crimes, and that Kosovo institutions understand how to properly deal with these types of crimes. It's still a rampant problem within the culture globally, as I said, but also here in Kosovo. Of course, regarding the domestic violence, Kosovo has adopted long time ago a law for electronic control of the perpetrators. That law is still there. The government has promised that they will give the budget to start implementing this law. Lacking of implementation of the laws, sometimes it causes huge problems,
specifically when it's about the domestic violence issues, we have been witnesses in the past that those cases sometimes have ended tragically, that nobody wanted to end like that. And the main responsibility goes to the Kosovo institutions while they are not capable to implement the laws. Is there any program or any project that will support the government to start implementing this law, because it's very crucial preventing domestic violence, and especially preventing cases that nobody would want to have those ending of the cases tragically. Right. Again, because this is such an important priority for the United States, and we know that it's a problem throughout the world, including Kosovo, we are seeking ways to really start from the ground up, building awareness in the communities to ensure that victims have a place to go, have a safe space in order to report these types of crimes. And we really see that as starting from the grassroots. Then we can continue to help institutions address these crimes, prosecute these crimes. We've had a number of different programs. We tend to look at our engagement with Kosovo in a comprehensive way. And so by that, I mean working not only with ministry officials, with law enforcement, with prosecution, with the judges, and really the key to all of this we see is civil society. Civil society organizations like CLARD give the voice to the community. It gives the community a link to the government. And in some cases, we really think the government is listening to civil society and the citizens, particularly on this issue. With our help, the government has put resources, maybe not enough yet, but they are putting resources towards victim advocates that can help build the bridge for victims to work with prosecution and courts. The police have a number of different initiatives to support ensuring that those cases are handled when they arrive at the home of a victim, and they're able to work with victims advocates directly to support those survivors of domestic violence. As I say, there are a number of different initiatives that we think are comprehensive, from the grassroots level to the ministry to the law enforcement officers that are working. Still, there's a lot of work that needs to be done in this area for sure. Of course, citizens, when they feel that their rights have been violated, or they feel unsecure, or they feel that they are threatened, the first contact of the citizens is the police. And INL has been working very strongly and very closely with the Kosovo police. As I mentioned before, it helped INL, has helped Kosovo police to join one of the international organizations, which is Kosovo Police, among 10 police forces in the world, which is a huge success. This year, correct me if I'm wrong, INL also, through US Embassy, did support Kosovo Police to start to go one step further, having cameras. Yes. In the police, because we have had a lot of complaints, not just from the citizens, but also from other actors, that sometimes Kosovo police is being really violent, and they are using force, and they are violating their code of conduct. They are violating their, they are doing some stuff that are not good for the eye of the citizens. And this support, the startup support, came up from the INL. How is going this implementation of this this program that Kosovo Police is being provided with the cameras? We're just in the initial stages. We launched the program actually on August 1st. It's countrywide, and the program is really meant to improve relations between the police and the community. So Kosovo Traffic Police and Border Police now have body-worn cameras.
And I will say, you mentioned that part of the reason to have these cameras is to protect the citizen. It's also to protect the police and provide a critical piece of evidence on police and community interactions. In the United States, we're still learning as well. We have made a lot of mistakes in this area, and so we're hoping to share our lessons learned with Kosovo so that Kosovo can benefit from mistakes that U.S. has made in our police forces. But it really is a tool to enable the police to have a better understanding, a transparent tool, better accountability for the police. I would also say, too, that we have a number of programs to support the Police Inspectorate of Kosovo, and they just celebrated 17th anniversary, the Police Inspectorate. We're very proud of their efforts as an oversight body of the police, and they are very much integrated in the body-worn camera program as well. Of course, we do really appreciate the strong support that INL is giving to Kosovo institutions, especially to the police, because now is the moment that we would our police to be among the professional police institutions within, not just within the region, but also in Europe. And that is all thanks to the continuous support that Kosovo police is having from INL. As I said before, I mentioned the law infrastructure. U.S. Embassy has been offered to Kosovo their best experts on drafting and supporting the Kosovo institutions, different laws. Will it continue to offer INL and U.S. government to Kosovo institutions, because we need step by step to have our laws in the line with EU standards. Some of them, they are in the line. Some of them, we are facing with difficulties, different interpretations sometimes, but still with U.S. expertise, as you mentioned, you already have passed those problems, and we need those expertise having here in Kosovo. Will the INL and U.S. Embassy continue to support Kosovo institutions to reinforce, to help through different experts in the laws? Yeah, absolutely. As I stated at the top, we've been here for over 2 decades supporting Kosovo's rule of law institutions, and we plan to continue that support. Our top goal is to see Kosovo take its rightful place in European and Euro-Atlantic institutions. And so our goal is to ensure that your laws and processes and procedures align with the EU, which is why we partner with the EU on a number of our programs as well, to ensure that that goal is realized. We rely heavily on Kosovo as our regional partner to disrupt transnational crime, narcotics trafficking and human trafficking, for example. And so this is one of the reasons why you alluded to our deep relationship with the Kosovo police, for example. We rely heavily on the Kosovo police to disrupt narcotics trafficking and human trafficking as well. But because we consider this a comprehensive approach for criminal justice, this is why we also support the justice sector, the prosecutorial sector, ensuring that when the police are able to disrupt criminals, that those criminals are able to be brought to justice and prosecuted. And another key component of our program is on the back end, in corrections and probations as well. We support Kosovo to ensure that their corrections institutions follow human rights and European standards, international standards, and that folks that are then re-released back into society we want to reduce recidivism. We want to ensure that we have public safety in mind through the whole process. So that's just kind of one example, and of course we'll continue that support. One of the main objectives of INL is also
corruption, fighting Yes. corruption. Yes. And INL has been invested through different programs, projects, not just the justice institution, Yes. courts and prosecutors and the police, but also civil society. But there is a glitch. Every year we have the Justice State Department report, which points out that Kosovo institutions failed to fight the corruption. To your point of view, where do you think is the problem? Why are the institutions failing to fight corruption? Is there a problem because of the judges and prosecutors are not very well trained and prepared, or is more different problem? We know that weak rule of law in Kosovo is the #1 contributing factor to corruption here. I think that you'll see a number of other international reports who will point to weak rule of law as the #1 reason why corruption still exists in Kosovo. This is also a top U.S. priority. Our Biden administration in 2022 developed our first anti-corruption strategy. We see corruption as a huge problem, not only globally, but here in Kosovo. It disrupts the economy, it disrupts democracy, and it will be the thing that keeps Kosovo from realizing its economic growth and development goals. We know that civil society plays a very important watchdog role in corruption. Again, organizations like CLARD that bring corruption out of the shadows and highlight it. So building public awareness on the importance of combating corruption is hugely important. We have seen some improvements within the government in their response to civil society. I'm proud to say that in some cases, the government's listening to civil society when you point out instances of corruption. But we are seeing a lack of corrupt actors being held accountable for their corrupt acts. And so until those systems are fixed, the U.S. government will continue to support Kosovo in their efforts to fight corruption. We are almost at the end of the time. Very shortly, the last question. We have noticed that there is a huge problem of the justice sector, justice institutions in particular, prosecutors' office, that we don't have a specialized prosecutors fighting money laundering. Money laundering is a big issue, not just in Kosovo, but it's worldwide. But unfortunately, up to now, we didn't have any case that prosecutors initiated basing on the money laundering. Where is the problem? Do you think that there is a need that we need to train prosecutors and judges to specialize them handling specifically on the money laundering issue? Sure. Money laundering, we would call that a complex crime, and it's often related to other crimes as well. So again, our comprehensive approach to criminal justice starts with the police, and that the investigators within the police understand how to deal with these complex crimes. So we're working closely with KP to ensure that their investigators are able to investigate these crimes and put together cases that then the prosecution can follow up on and the courts can process. I think this is an area, again, it's a regional problem, and so the U.S. is partnering with our EU counterparts to ensure that Kosovo has the latest technology, the ability and capacity to not only investigate these crimes, but bring money launderers to justice through the prosecution and court system. So it's an area that we'll keep working on and equip Kosovo officials so that they can thwart these crimes. And the last, any message for the Kosovar citizens, for the Kosovo institutions?
I would just say, again, the United States is honored to be one of your closest partners in rule of law. As I said, we're not always perfect, and we've learned a lot in our journey to build our own institutions and create transparent, accountable law enforcement agencies in the United States. And we will continue to support Kosovo, the citizens of Kosovo, and ensure that your institutions are supporting citizens offering transparent, accountable, and rule of law as well. I think that we don't have more time, so we already combined everything what we had to say. I really would like to thank you for your time, for joining us in this TV show, and having the honor to start the new season, having you as a special guest. I hope that we will have some other opportunities, some other times we will have you again. I really would like to thank you for your time. Thank you very much. Absolutely. It was an honor to be here. Thank you. And thanks to Claude for all your good work. That is all thanks to your support that we are having continuously. Thank you very much. Thank you. Atëherë shikues të dashur, kaq kishim për sot. Ne do shihemi sërish në javën tjetër, natyrisht që do zgjedhim një temë tjetër. Deri atëherë, ju uroj një javë të mbarë dhe miru takofshim.